të ditë botërore të librit që po promovohet në një mënyrë shumë të veçantë nga Shtëpia Botuese Arbas, në këtë mjedise ka që interesante me përplot libra nga shumë autor të letërsisë huaj, letërsisë shqiptare, letërsisë për fëmijë. Kam zgjedhur edhe unë të lexoj një pasazh nga libri Selfie, Uni Unit, si u bëm kaq të marrosur pas vetes dhe çfarë trajte po marrim. Është një libër i shkruar nga Will Storr dhe është përkthyer me shumë mjeshtri nga Era dhe Adela Buçpapaj. Para se të lexoj një pasazh fare të shkurtër, dua të bëj një përmbledhje për të kuptuar që pse ky libër është mjaft interesant, sidomos për të rinjtë e sotëm. Në këtë libër autori na ka sjell situata të ndryshme dhe fillon dhe bën një analizë ku ne gjejmë një përgjigje për të gjitha problematikat që ekzistojnë në shoqërinë e sotme. Duket sikur këto problematika në këtë shoqëri ku teknologjia ka përmasa shumë të zhvilluara vijnë pikërisht nga ky zhvillim i teknologjisë. Në fakt kjo nuk është as pak e vërtet. Janë problematika të cilat janë trashëguar nga njëra shoqëri ndoshta në një shoqëri tjetër, pra janë problematika të mbartura dhe jemi vetë ne ata që i shkaktojnë dhe ky është libri i duhur ku ne mund të gjejmë përgjigjet e të gjitha këtyre problematikave që të gjithëve ne na prekin nga pak. Po lexoj. Mendo për një çast çfarë do të thotë të jesh një njeri vetëdijshëm. Në thelb të kësaj eksperience ka të paktën 4 forma përvoje. Së pari kemi përvojën e shqisave, të shikimit, të dëgjimit, të nuhatjes, të shijes, si dhe të ndjesive fizike që ndihen përmes lëkurës. Së dyti kemi ndihmin e të udhëtuarit përmes imagjinatës. Mendja jon mund të ndjellë imazhe të shoshkuarës, të së ardhmes dhe të imagjinatave. Së treti kemi përvojën emocionale. Këto që janë të tollovitur frikrash, emocionesh, dashurie, dëshirash, urrejtje e kështu me radhë që valëson dhe fryhet brenda nesh. Dhe në fund kemi monologun e brendshëm, zërin lafazan që rrëfen gjithçka duke interpretuar çdo gjë që ndodh me ne, duke diskutuar me ne, duke ngritur teori rreth tyre dhe që nuk pushon kurrë.